ndjekur tani kryeministrin Rama. Paolo Rossi. Secondo perché Nëse dyti, sepse të balë një perfekcionisti si Arrigo Sacchi nuk mund t'ja lejoj vetes që t'ja lejoj fjalet e mia në duart e përkthyesit. Sepse më pas, nga një herë, përkthyesit bëhen tradhtarë. Dhe fatkeqësisht, me atë që flet që nuk është tradhtari, ai që paguan për atë që nuk është përkthyer mirë. Por asgjë, në fakt, unë veramente me vërtet jam i kënaqur që tani erdhi pikërisht ky moment për të hapur dyert, për të mikpritur të gjithë ata që do të duan të bëjnë këtë shëtitje për të shkuarën dhe të mendojnë për të ardhmen. Ne këtu në Shqipëri kemi përjetuar futbollin në një mënyrë shumë të ndryshme dhe kemi shijuar këtë triumf të Italisë në botërorin e 82-shit në një mënyrë komplet ndryshe, sepse ne ishim me të vërtet jashtë bote dhe nuk ishim mundësin që të udhëtonim, nuk ishim mundësin që të mikprisnim askënd dhe nuk ishim mundësin që të shikonim televizionin përveç ekranit të propagandës regjimit që ishte dhe e vetmja dritare që hapej si me magji në këtë botë ishte kur rjetet e erta të rajt transmetonin futbolin. Dhe për këtë arsye që më futboli në shpëtonte dhe vetëm futboli mund të shikoj dhe lejoj. Dhe sigurisht ne ishim, kishim këtu mundësin për të parë rajin dhe jo në një gjë tjetër. Atëherë shikonim dhe shionim futbollin italian dhe atëherë Shqipëria ishte e ndarë midis dy grupeve të mëdha të tifozve të Italisë dhe të Gjermanisë. Më pas ishin disa copa që bënim pjesë për kombe tjera dhe kjo ishte finalja perfekte për le të themi për të ndier pjesë. Mirë, keni ndjekur një pjesë të fjalës së kryeministrit Rama në ekspozitën e koleksionit të Paolo Rossi, ndërkohë ne vjojmë edicionin e lajmeve. Shtetet e Bashkuara